Një 45 vjeçar me origjinë shqiptare është kthyer në Hero. Viktor Troboloni u përball me një person i cili tentoi të hapte derën e avionit në një lartësi mbi 9000 metra gjatë fluturimit Tel Aviv-Londër. Shqiptari ka rrëfyer për dhësan të gjithë ngjarjen, ndërkohë në video shihet Troboloni me një kapele bejsbolli, duke mbajtur autorin në rreshtin e kabinës. Viktori, me origjinë nga Shqipëria, por me banim në Zyri, ishte nisur për të vizituar nënën e tij të sëmurë në qytetin Shën Albans në Angli, kur e pa burrin që sillej çuditshëm gjatë fluturimit. Ai tregon se nisi të dyshonte dhe po e shikonte gjatë gjithë kohës. E pash duke ecur, ndoshta duke kërkuar disa gjëra në avion, duke kontrolluar numrat e sediljeve. Un jam vetë inxhinier avionësh, kam punuar në mirëmbajtje, kështu që unë e di se çfarë po ndodh. Ishte një situatë shumë e frikshme, tregon ai. Më pas shton se burri ndaloi duke goditur me kokë për ta rrëzuar në tokë. Ai u përpoq të hapte derën e daljes emergjente. Ai ishte ulur prapa dhe e kishte të lehtë të hapte një dalje emergjente. Ai ishte shumë i rëndë, e godita me kokë dhe stewardesat ja lidhën duart me lidhse plastike. E mbajta për 10 minuta, i merrej fryma dhe u lodh. Viktor tha gjithashtu se sulmuesi bërtiste Allahu Akbar në mënyrë të përsëritur.